Që në moshën 5 vjeçare dhe deri më sot nuk ka rreshtur së kërcyerje. Të bësh një balerin profesioniste kërkon shumë punë, përkushtim, disiplinë dhe kreativitet. Për 10 vite, gjithë potencialin e saj, Romina po ua përçon brezave të rinj. Për më shumë, ndiqni një ditë nga mësuesja e baletit. Baleti është një nga pasionet e mia më të mëdha. Nëse do e rifilloja prapë nga fillimi, do bëja të njëjtën gjë. Goca, mirëmëngjes. Jeni zgjuar? Çau mami, çau, çau, të lutem, çau, çau, çau. Opa. Do bëni gati për të qenë? Jo. Jo, po të kemi të shkojmë në kopër sot. Kush do të mbaj sot juve? Pa përta marrën të cikë mutrën. Hajde, hajde mutra. Mutra, se të do likurizi. Këthi u këti. Jini gati për kopësht. Ja. Jo. Pa. Po? Zimë. Do vishemi? Pa. Jo pëlqen kjo? Kjo? Ja. Jo. A, së të së të pëlqen? Së të pëlqen? Mos lëviz pak të lutem. Ashtu, kapim mëngën. Po, pritë nxirin pak flokët. Më fshat lëshura. Do t'i kap mami sa të rregulloj motrën. Motra. Po kjo të pëlqen këtu? Barbie, është Barbie sa? Jo. Ah, mos bëj shaka. Të pëlqen, të pëlqen. Jo. Të pëlqen, se është e bukur sa të shkon kjo bluza. Kape mëngën, kape mëngën. Bravo. Hajtë rëgojmë dhe pak flokët, se i paske kapu vetë. Mështë dojë kemë si ti. I kape vetë i flokët. Hajtë ullu pak mami këtu. Pritë rëgojmë dhe motrën. Hajtë këtu. Pak, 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 pak. Mos lëviz, mama. Pak. Rinje, ullu këtu, ullu këtu. Atyri. Shto? Pritë rëgojmë dhe këtu. Je mirë. Je mirë? Pa. Ullu këtu pritë që të marim dhe motra. Motra, mirë njës. Unë jam mami Romina, jam mami Dybinjakeve, Morgan, edhe Michelle, ne sa po jemi zgjuar nga gjumi, edhe po përgatitemi për të shkuar në kopësht. Të dyja janë 6 vjetë, se cila ka dëshirat e veta, ne tani me zëru veshëm, sa po i thash për një bluze, nuk e pëlqyen, than jo, sepse se cila do të veshi si pas dëshirës së saj. Ti për shumë, qëfar ke qef, qëfar kishe qef të vishje, tani? Atë bluzë me zemër. Do një bluzë me zemër. Mami vendosi që të vishte një Barbie, sepse jashtë është ftohtë, nuk jemi më në verë. Po ti, Michelle? Unë do vishë një fustanë, një shkurtra, regeta. Fustane e mund të shkurtra dhe geta në kopësht. Ta imaginoni në kopësht që të na grisen geta direkt sa të shkojmë në kopësht. Po. Tani, neve në kopësht duhet të shkojmë sportive që të luajmë, të argëtohemi. Jo. Çfarë të bëjun me një me dy fëmijë kaq të kanjoz? Është shumë e vështirë, por është edhe shumë e bukur të jesh një mami i dy binjakeve, si këto të mijat. Tani shihemi në pjesën tjetër të ditës sepse do takojmë disa fëmijë të tjerë edhe më çapkënse këto të dyja. Shihemi. Shpejt, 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 veshim atletet, atletet, shpejt, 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 shpejt. Po çanta. Hajt, atyri, atyri, atyri. Atyri, ha? Sa të mbyllim derën. Do
Fikim kot është, ma dërë mami? Ma, të bëtë nga të bëjë, ante. Mi. O, fërë. Shtë të pashën sori? Prit, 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 prit. E mba është të bëtë. Mi. Mos, mos, mos. Ma, unë nuk dojë e kjo. Janë të mërshme. Hajde, hajde. Hec, nisu. Shte i kur shpejt në punë. Hajde. Kalojmë? Ecim? Ecim, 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 ecim. Unë jam e lindur dhe e rritur në Tiranë dhe po thuaj se gjithë jeta ime është këtu. Kam shumë të vështirë që të largohem nga Tirana, sepse çdo kujtim është këtu. Ka ndryshuar shumë, por prapë është Tirana ime. Dhe do doja që edhe vajzat e mia të rrisja në Tiranë. Pjesa e shtatzanis, si çdo grua, është pak e vështirë, por është edhe e bukur. Por unë e kam patur pak më ndryshe, sepse kam pasur dy binjake dhe ishte pak më e vështirë për të angazhuar në pjesën e punës. Mbasi kam lindur vajzat, u riktheva direkt në punë, që të merja me njerë ritmin e punës. Nga që trupi im ka qënë gjatë gjithë kohë si stërvitur, me vitet të tëra dhe ishte përgati të përballon të një sfit të tjë. Dhe kështu që nuk i kisha fare problem për të rikthyer punës si që isha në fillim. Ka balerina profesioniste që kërcejnë akoma në teatr, që janë mosha 20 e ca dhe vazhdojnë kërcejnë akoma. E zjedh vetë individi si do të vazhdoj gjënë. Jam gjithkohës në lëvizje, pushjem, shëndechëm, nuk abuzoj me brumra, me bëlsira. Besoj ka të bëj edhe mënyra e stërvitjes, prandaj është edhe trupi im kaq elegant.